11 qytetar kuksian ndodhen në burg sepse kanë protestuar kundër koncesionit të rrugës së Kombit. Të paktën 161 milion euro do të jetë fitimi i koncesionit të rrugës së Kombit, sipas kontratës së firmosur me qeverinë shqiptare. Kush do të marrë këto para? Përfituesit përfundimtar do të jenë dy biznesmen shqiptar shumë të afërt me kryeministrin Rama, nga 80.5 milion euro secili. Ky fitim aramendës do të financohet nga gjithë qytetarët shqiptar me taksën prej 5 euro. Pavarësisht se Shqipëria është një nga vendet me rrogat më të ulta në Europë. Mesatarisht vetëm 347 euro në muaj. Për të llogaritur fitimin, mjafton të marrësh kontratën, të shikosh sa do jenë të ardhurat, sa do jetë investimi dhe mirëmbajtja e rrugës, dhe diferenca midis tyre është fitimi. Në bazë të vlerës së taksës së përcaktuar në kontratë dhe të automjeteve që do të qarkullojnë, sipas studimit të IFC, kompania konsulente e qeverisë, të ardhurat totale nga koncesioni do të jenë 400 milion euro. Kontrata mban të fshehura se sa do të jenë shpenzimet e mirëmbajtjes dhe vetëm jep vlerën e shpenzimeve për investimin prej 39 milion euro, ndërsa shpenzimet e mirëmbajtjes pas IFC llogariten 200 milion euro. Diferenca midis totalit të ardhurave prej 400 milion euro, 39 milion euro investim dhe 200 milion euro mirëmbajtje sjell si rezultat një fitim prej 161 milion euro, që do të shkoj nga xhepat e shqiptarëve në xhepat e miqve të Ramës. Përveç të tjerave, qeveria do të garantojë të ardhurat e koncesionit, pavarësisht nëse numri i automjeteve do të jetë më i ulët se parashikimi. Kjo është parashikuar në kontratë, por ky dokument mbahet fshehur nga qeveria dhe nuk është bërë publik. Por si është e mundur që në 28 vite demokraci nuk ekzistojnë ligje apo institucione që pengojnë një abuzim kaq të madh? Në fakt, pavarësisht se nuk janë perfekte, ligjet ekzistojnë, por shkelen haptazi dhe papasoja nga pushtetarët. Koncesionin e rrugës së Kombit fillimisht evitoi një grup kompanish që së bashku krijuan një konsorsium në të cilin merrnin pjesë 5 kompani të ndryshme, sepse dy kompanitë shqiptare nuk i përmbushnin kushtet e përvojës dhe eksperiencës që parashikonte koncesioni. Në fillim dy kompanitë shqiptare kishin vetëm 40% të konsorsiumit, por pas 6 muajsh nga shpallja e fituesve të koncesionit, ata blen 60% të kuotave që nuk kishin. A e dini se sa paguajnë ata për 60% e një koncesioni me fitime të sigurta për 161 milion eurosh? Vetëm 435.000 euro. Këto janë dy kontratat e blerjes së kuotave nga tre kompanitë e huaja që janë përdorur përkohësisht dhe në mënyrë fiktive për të fituar koncesionin. Me pak fjalë, është e qartë që tenderi për koncesionin për rrugën e Kombit ishte totalisht fiktiv dhe i ndërtuar në mënyrë që përfituesit përfundimtar të fitimit për 161 milion eurosh të ishin biznesmenët e afërt me Ramën. Po pse Rama duhet të rrezikojë dhe të shkelë ligjin për të pasuruar një grup biznesmenësh? Çfarë interesi ka Rama? Në fakt, gjithë skema e koncesioneve dhe PPP-ve nuk ka si synim mbushjen e xhepave të disa biznesmenëve. Ata përdoren nga Rama si prestanome për të krijuar disponibilitetin ose rezervat financiare që Ramës i nevojiten për të mbajtur pushtetin. Për çfarë i duhen Ramës kaq shumë para? Për të garantuar pushtetin politik dhe për të bler median dhe votat. Parat janë instrumenti më i mirë për të mbajtur pushtetin. Përdorimi i oligarkëve ka qenë i suksesshëm në shumë vende ish-komuniste. Rama po përdor të njëjtin model në Shqipëri për të garantuar pushtetin e tij politik. Pjesa më e madhe e parave të koncesioneve i shkojnë qeverisë, e cila i përdor për të konsoliduar pushtetin. Pas gjithë këtij sqarimi, sipas mendimit tuaj, në burg duhet të ishin 11 qytetarët kuksian që protestuan apo Rama, Ametaj dhe Gjiknuri, që ju kanë vjedhur atyre 161 milion euro?